Një viti me kosto të lartë për shqiptarët, një viti të turshëm, një viti që nuk do të përsëritet kurrë. Por Partia Demokratike, siç u thash, është vendosur ta lërë këtë të kaluar prapa. Të ecë përpara me të gjithë burrat dhe gratë, me të rinjtë dhe të rejat, që ishin edhe shkaku i mbledhjes dhe i takimit të sotëm, që ka nisur që herët e vazhdoi edhe më vonë, është e vendosur të ecë në një mision të pandalshëm, që na ka ngarkuar shqiptarët, që na ka ngarkuar historia dhe rrethanat në të cilat ndodhet sot Shqipëria. Nuk ka në këtë shoqëri të drobitur, të varfruar, të përdhosur nga regjimi Edi Rames, asnjë fuqi tjetër, asnjë forcë tjetër përveç Partisë Demokratike. Energjin, vizionin, aftësitë dhe burimet njerëzore për ta larguar këtë keqe dhe për të ecur përpara. Jemi të vetëdijshëm se kemi ecur për një kohë gjatë me gjyle në përkëmb, me hipoteka që nuk na takonin. Tani jemi të çliruar nga këtë hipoteka. Partia Demokratike dhe Demokratët janë të çliruar nga këtë hipoteka. Madje ditë për ditë po zbulojmë se këto hipoteka që kanë të përbashkëta të trekëndshit Bermudës, në pronat të përbashkëta, në investimet të përbashkëta, në aksionet të përbashkëta, në media që keq përdoren në të njëjtën mënyrë, në brutalizimin e përbashkët, madje me të njëjtin narrativ, me të njëjtat fabula, me të njëjtat gënjeshtra që hedhin ndaj Partisë Demokratike, ndaj opozitës, ndaj opozitarëve, njësoj të tre protagonistët e trekëndshit të Bermudës. Po kjo as nuk e ndal, as nuk e ngadalson fundin e tyre, as nuk e ndal, as nuk e ngadalson, përkundërsi na bën më të fortë e më të vendosur të përshpejtojmë ritmin tonë. Shqipëria nuk pret, të rinjtë shqiptarë nuk kanë kohë të presin, nuk mund të presin të zbrazet Shqipëria, nuk mund të presin të falimentojnë bizneset, nuk mund të presin të zbres në nivelin e varfërisë afrikane, ndërkohë që Sali Berisha bëhet tub oksigjeni për regjimin që është përgjegjës për këtë gjendje dhe regjimi e mbështet me të gjitha format dhe mënyrat. Ndaj aksioni ynë do të vazhdoj i plot në të gjithë frontin. Edi Rames i them, na ke patur përballë e do na kesh përballë deri ditën tënde të fundit, në atë karrikë të uzurpuar me masakrën zgjedhore të 25 prillit, për cilën do të punojmë të vijë një orë e më parë. Me të gjitha format dhe mënyrat, me aksionin ton parlamentar, me vënien para ligjit dhe dënimin e çdo kujt që futi duar në masakrën zgjedhore të 25 prillit, por natyrisht edhe me të gjitha mënyrat dhe format e tjera bashkë me shoqërinë shqiptare, marrja me vete e cilës është misioni numër 1 i kuvendit 18 dhjetorit, kuvendit demokratëve. Sali Berisha, si them, me gjithë shfokusimin e energjive demokratëve, me tragjikomedinë tënde, me gjithë këthyren tënde, një tub respirator për Edi Ramën dhe bashkëpozukut e ti, nuk e ke dalë përveç e të bësh qesharak në një moment kur takonte të hiqeshe me një anë për të mbajtur respektin minimal të demokratëve që kanë sakrifikuar gjithë shka dhe mbi sakrifizën e cilve ke shkelur e vazhdon të shkelësh pa turpë. Dhe pjesëve tjera të trekëndshit Bermudës, politike, oligarkike dhe të krimit organizuar, ju them, nuk keni asnjë shans të mbani Shqipërinë kështu siç e doni. Pa demokraci, pa zgjedhje, pa media të lira, me njerëz gojmbyllur, pa ekonomi, pa gjykata, pa prokurori, pa polici funksionale. Anës dritës të papar, anës detit të palar, nuk keni asnjë shans. Ju, që jeni pasuruar duke vjedhur miliardat e popullit më të varfër të Europës. Kjo status quo do të përmbyset, Partia Demokratike do të përmbys. Jo për interesin ton politik, as për pushtetin ton, por për Shqipërinë dhe për çdo shqiptar, të djathtë e të majtë që ka ardhur në maj të hundës. Një karusel, një grusht njerëzish, një kast, një establishment 30 vjeçar që vetëm ndron vendet, ka 30 vite që vetëm ndrojnë vendet, nuk do ta marrin dot Shqipërinë peng. Ne kemi në krah të vërtetat e shqiptarëve. Ne e njohim dhimbjen e tyre. Ne kemi në krah drejtën. Ne kemi në krah argumentat. Ne kemi në krah aspiratat e çdo shqiptari. Dhe nuk ka forcë të ndalë
për të shkuar përpara me gjithë shqiptarët në atë destinacion që deri më sot ka mbetur peng I tërkëndshit Bermudës. Një pas një prinjët do t'ju bien. Shqipëria do të çlirohet. Partia Demokratike do të çlirohet nga Sali Berisha dhe gorillat e tij. Çdo demokrat zemërthyer që e mbetur me mua e me këdo tjetër, do të ketë rastin ta shpreh mendimin e tij, të jap kontributin e tij për ta bërë këtë familje edhe më të fortë, edhe më të vendosur. Çdo kush që shkel mbi sakrificat e demokratëve ka marr përgjigjen e do të marr çdo përgjigje me 18 dhjetor dhe pas 18 dhjetorit. Këtë forcë të vetmen shpresë shqiptarëve për të përmbysur status quo-n nuk do ta marr dot peng Edi Rama, as duke përdorur Sali Berishën si veglën e tij që është fundi palavdishëm I njeriu që e nisi karrierën e tij politike në Partinë Demokratike si njeri me dy tesëra në xhep e po përfundon si një non grata I aleatit ton strategjik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk na ndalon dot, nuk na përçan dot, do të ecim së bashku të gjithë të katmerruar. Këshilli kombëtar I djeshëm ke kuptuar se koha jote është ndalur, e ke ndalur vetë, kam bërë dhe kemi bërë çdo përpjekje për të shpëtuar fytyrën, kemi thyer dhe kemi shkelur mbi standardet tona, mbi ato që vetë ke thënë, tani hiq dorë. Kjo është thirrja ime ndaj teje, Sali Berisha. Hiq dorë nga të qeni një tub oksigjeni për Edi Ramën.